Jemi në sot në Euronews, është e njëjtë, ora 18:00. Me sa duket duke nisur nga sot e në vazhdim një nga çështjet më të rëndësishme për interesin e publikut është me çfarë do të ngrohemi në dimër. Sot qeveria ka dalë dhe ka prezantuar paketën e dytë të mbështetjes sociale, përfshi këtu edhe një lajmërim të radhës për rritjen e çmimit të energjisë elektrike. Në fakt ka disa diskutime mes teknicienve, nëse quhet rritje e çmimit të energjisë elektrike, mënyra apo formula se si do të llogaritet ajo për konsumatorët që do të konsumojnë mbi 800 kilovatorë energji elektrike. Do të kemi mundësi të diskutojmë sot duke parë në kënd vështrime të ndryshme këtë ndryshim apo mënyrën se si do të përshtatemi me rrethanat e reja dhe me lëvizjet e reja të qeverisë në këtë drejtim. Shoqëria civile, po kështu një përgjigje apo një reagim nga enti regulatori i energjisë elektrike do të kemi pak më vonë. Do të kemi mundësi ta diskutojmë në kënd vështrime të ndryshme, sigurisht ta ndjekim në vazhdim ditë pas dite këtë zhvillim të rëndësishëm për gjithë ne, ndërkohë që në vazhdim programit do të shohim bashkë edhe një festival, ai konsiderohet si një festival ilegal. Janë disa pamje ekskluzive që na vijnë nga zona e Kavajës, një zonë e plazhit në afërsi të Vil Bashtovës, një festival i cili zhvillohet për të disatin vit dhe që nxit një lloj debati dhe një lloj diskutimi për mënyrën se si organizohet ky festival, edhe për rrezikun e sigurisë publike, për sa kohë aty konfirmohet vit pas viti që përdoret drog dhe është jashtë çdo lloj kontrolli. Po kështu, lajmet që vijnë nga Britania e Madhe, nga Buckingham Palace, kanë shqetësuar jo vetëm publikun britanik, edhe britanikët në vetvete, po të gjithë botën. Duket se mbretresha është shumë e smur. Për çfarë bëhet fjalë, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë, sigurisht do ndjekim minut pas minuti zhvillimet edhe zyrtar që janë lajmëruar sot në media. Me njerë pas siglës do të filloj me detajet. Fillojmë me njëherë, fillojmë me të ftuarin e parë, Adriatik Lapaj, avokat, një nga zërat më të fortë të shoqërisë civile që her pasere ka artikuluar jo në studio, po në një farë mënyrë mund të themi e ka organizuar shoqërin për të ngritur zërin në lidhje me rritjen e çmimeve, pash një tjetër status sot, mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Si të duk paketa e dytë e mbështetjes nga qeveria? Ishte pak më mirë se e para? Ky termi shoqëri civile mua nuk më pëlqen, s'kam qenë asnjëherë. E nuk e gjithë vetën. Cilë është termi dur? Termi është qytetar të angazhuar, se duhet të kesh një shoqëri civile që të kesh një shoqëri militare, ose një shoqëri militare që të kesh një shoqëri civile. E kemi një shoqëri militare? Po se di unë, unë di që jam qytetar i angazhuar. Nuk po i hym ti diskutimin. Nuk dua tituj të tjerë. Qytetar i angazhuar. Po, kaq. Si të duk paketa? Po, gjithmonë masat janë më mirë se mos merret masa. Pra, fakti që merren disa masa nuk është keq. Po, gjithmonë ka vend për më mirë. Mua më ra shumë në sy pjesa e çmimit të energjisë elektrike. Sigurisht që mund të pretendohet. Ka rritje të çmimit të energjisë elektrike? Zyrtarisht, le të themi institucionet nuk pranojnë që kjo është rritje e çmimit të energjisë elektrike. Është ndarje në fasha. Si do ta quajmë? Çfarë do t'i themi qytetarëve? Po rritet apo nuk po rritet çmimi? Po ndarje në fasha, emrin mund t'ia vësh si të duash. Unë bëra një kontroll të shpejt dhe i verifikova me kolegë tuaj gazetar në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Dhe mora dhëna thuajse zyrtare, pra dhëna të sakta në lidhje me çmimin e energjisë atje. Ata kanë 4 fasha. Kanë çmim dite, çmim nate, po për çmimin e ditës kanë 4 fasha. Dhe kanë ndarë që të bëjmë një krahasim, se që të kuptosh rritet apo jo, duhet bësh krahasimin. E kanë ndarë për fashën e parë deri në 210 kilovator, e cila ka një çmim prej 8.2 lekësh. Fasha e dytë nga 210 deri në 630 kilovator, e cila ka një çmim 8.9 lek për kilovator. Fasha e tretë 630 deri në 1050 kilovator në muaj, e cila ka një çmim 9.91 lek për kilovator. Dhe mbi 1050 kilovator në muaj konsum energjie me një çmim 26.88 lek. Këti çmimi mbi vendoset dhe çmimi transmetimit i cili përbën rreth 6.4 lek për çdo kilovator. Në total, unë mora një shëmbu dhe mora një konsum 1.000 kilovator në muaj. Që është një konsum i konsum mesatar. Konsiderushëm.
Jo, nuk është i konsiderueshëm. Më shumë se mesatarja. Jo. Në qoftë se qeveria thotë që 800 kWh plotësojnë gjitha nevojat bazike, njeriu duke u shtrënguar mund të mos haxhë edhe fare. Unë them konsumi që duhet një familje është 1000. Te 1000 shën vërtetet, 1000, 1100, 1200. Okej. Okay. Në 1000 kWh për e mora me 1000 për të bërë krahasimin. Okej. Okay. Në 1000 kWh çmimi total në Republikën e Maqedonisë del 16303 lek. Të reja. A që kushton një familje konsumi 1000 kWh? Ndërkohë në Republikën e Shqipërisë për 1000 kWh pas skemës fundit ne do paguajmë 19200 lek, që do thotë 192000 lek, 32000 lek më shumë. Tani ju e mbani mend debatin e madh që është bërë për naftën këtu dhe taksat e larta të çmimit të naftës, të hidrokarburëve. Jo. Do me thënë, po flasim për taksat që rrisin çmimin në taksat që merr shteti shqiptar diku te 1200 deri në 1300 lek për litër arriti që arkton shteti shqiptar. Dhe i mbani mend argumentat, besoj se duhet i përsërisim se në televizor duhen përsërit argumentat gjithmonë. I mbani mend argumentat që thoshte qeveria që ne nuk po i ulim taksat e naftës, sepse ne po mbajmë pandryshuar çmimin e energjisë elektrike. Po. Dhe në rajon paguajnë vërtet më pak për karburantin, po paguajnë shumë shumë se ne për energjinë elektrike. Por kjo vlente për ato muajt e para, jo, po vitin e parë të krizës, tani ka rrethana të reja. Tani për tani se ne krahasimin e bëjmë me vendet fqinje. Okej. Okay. Unë sapo ta krahasova që në Republikën e Maqedonisë për 1000 kWh një familje në Republikën e Maqedonisë do paguaj 32000 lek të reja, më fal, të vjetra në muaj, më pak se ne. Tani, për karburantin e dini ju që ata paguajnë 400 dhe në 500 lek të vjetra më pak se ne për litër. Do me thënë, në total ne nuk kemi support nga qeveria. Në total ne jemi të fundit. Pastaj, si javëm emrat këtyre fashave, si bëjmë akrobacira lartë e poshtë, në total, në rajon, unë do t'i marrë me radhë vendet, do marrë Kosovën, Malnezi, çdo ditë nëjë. Në total, qytetarët e Republikës së Shqipërisë paguajnë karburante më të shtrenjta dhe çmim energjie sot mesatarisht më të shtrenjtë, sepse ta thash, sigurisht që ne duhet kursejmë, po shifrat janë kokforta. Tani, nëse kryeministri thotë që të gjithë duhet harxojnë në 800, dakord, më mirë është harxojmë sa më pak, por shifrat janë këto që unë citova, dhe të dalë në një nga këta dhe t'i kundështoj. Me gjitha të qeveria, duke mbajtur tek shifrat, ju thonë janë kokforta, po kështu pretendon edhe qeveria, thotë se vetëm 4% e popullsisë do të preket nga kjo rritje, le të themi, me organizimin e llogaritën me fasha. Pjesa tjetër janë poshtë konsumin të 800 kW-ve. Vlen në total. Unë këtë nuk e kam si të dhënë, që ditën e nesërme në mëngjes do t'i drejtohem OSHE-s. E ka enti regulatori energjisë elektrike për të dhënat zyrtare, që do t'na e konfirmoj pak më vonë një lidhje të drejtë për drejtë me Skype. Sigurisht që do reflektojnë raport me këto të dhëna. Por ajo që unë ditë them, saksisht është që çmimet sot me fqinjë tanë që na u tha aq shumë që ne si kemi më të larta e kemi më të ulta, janë më të larta te ne, me këtë skemë në re. Deri tani kanë qenë më të ulta. Pra, kanë qenë diku më të ulta. Tani me skemën e re janë më të larta dhe unë nuk kam sjell një tabel nëse mund ta nxjini atë që kishte nxjerr kryeministri. Po, ja, ti shohim tabelat nga regjia dhe të shohim për këtë tabel bëhet fjalë. Regje, jo tjetra. Ju lutem më nxjerrni pak tabelat me radhë. Tjetra që bën. Për të parë kujt i referohemi. A, po thua për llogaritjen e 800 kW. Po, ajo. 800 kW-ve që... Për logaritja që bënë qeverë, kjo duhet. Kjo, po ju lutem tani, pak më të madhe, atër e kemi këtu, pa. Po ti shikosh me vëmëndje aty, i ka marrë me të drejt... Me të vërtet me vëmëndje se nuk duken fare, po me fare. Me të drejt, jam të video unë aty? Hajde. Me të drejt... Hajde të nëndimoj edhe kamera, se në ndryshën nuk kemi mundësit të ledojnë. Me të drejt, i kanë ogaritur të gjitha të ndara. Frigorifer lavatrice, lari enësh, bolier, kondicioner, sobë elektrike, televizor, ndryqim, hekur, emerat. Okay. Dhe në total kanë zjerë që duen 800.04 kWh në muaj. Për një konsum mesatar? Për një konsum të një familje normale. Po, të mos mungojnë gjërat bazike. Tani, kjo është një vetë inkriminimi qeverisë shqiptare, që ka bërë sot pa dashje. Pse? Sepse në Republikën e Shqipërisë janë me 10 mijëra familje të cilat janë në ndime ekonomike, janë invalid, janë pensionist që kanë të ardhura të jetë ulta dhe të cilat janë skemën, duhet ishin skemën e ndimës ekonomike sa i takon subvencionimit të energjisë elektrike. Ka një ligj
të vitit 2015 për energjinë elektrike, i cili në 95 angazhon qeverinë shqiptare duke e detyruar. Ka qenë një debat i vitit kaluar. Po, e kemi bërë këtu bashkë, dhe unë kam quar... Nuk e di çfarë të reja shka në lidhje me, edhe me propozimet që kemi quar. Me kolegë të tjerë kemi quar propozimet, dhe argumenti që është dhënë nga kryeministri dhe nga qeveria komplet gjatë atij sesioni debati, që ka qenë publik, është thënë që ne subvencionojmë familjet kategoritë të nevojë për energjinë elektrike. Ju e vani mend besoj. Po, po. Dhe subvencionimi ka qenë sipas gjithmonë këmb për atë subvencionim. Ne e bëjmë. Subvencionimi ka qenë dhe është dhe sot 6800 lekë të vjetra, pra 686 lekë për kategori të ndryshme të familjeve në nevojë dhe për personat i të verbrit, të verbrit. Është 1000 lekë të reja, pra 10000 lekë. Po të shikosh këtë skemën këtu, qartësisht vlera e kilovatëve, që mbulon vlera 6800 lekë e ndihmës, pra e subvencionit që bën qeveria, është aq e papërfillshme sa mund të mbuloj vetëm ndriçimin e këtyre familjeve. Ja, po, pra, okay. Ne nuk e kemi të llogaritur këtu si kosto monetare, financiare, po, këtë 800.4, po, mund të llogarisim shumë kollaj tani. 800.04 shumëzohet me 9.5 lekë për kilovat. Dhe del vlera për katëse, 800 kilovat shumëzim për 9.5 lekë për kilovat, del vlera për katëse. E qartë. Dhe unë po të them që nga ajo vlerë, suporti apo mbështetja që qeveria bën është e pakonsiderueshme. Qeveria e Republikës së Shqipërisë sot zyrtarisht, ka pranuar që një familje të bëjë jetë normale i duhen 800 kilovat. E ka pranuar sot zyrtarisht. Ndërkohë që i subvencionon familjeve në pamundësi ekonomike, që janë familjet në ndihmë ekonomike. As 50% jetimet, të vlerës mesatare. Tetraplegjik, paraplegjik të verbrit, i subvencionon 6800 dhe në 10000 lekë të vjetra në muaj. Të vjetra? Të vjetra. Që do të thot, maksimumi që subvencionon është 100 kilovat. Nuk i harrim, po tet verbrit shumë 100 kilovat. Ja, pra nga ka... 800, të lutem se shumë e rëndësishme kjo. Te kuptoj. Nga 800 kilovat që e pranon sot zyrtarisht që i duhet, vetëm 100. Dhe di çka kemi kërkuar ne? Kemi kërkuar që të subvencionoj të pak në 200. Që është prapë shumë poshtë mesatares. Në qoftë se këtë do ta konsiderojmë konsum mesatar. Ky është vetë inkriminim. As pak, as shumë. Po. Si të duk pjesa tjetër e paketës? Kishte disa piketa për të ndihmuar për të rritur pensionet, pagat e tjerë e tjerë. E ndihmojnë do pak shoqërinë në nivele në kategori të ndryshme në këtë periudhë krize? Personalisht kam zgjedhur jetë të shohim me objektivitet dhe të shtrikëm atë sa kam i organin dhe të kërkoj llogari aq sa po të isha unë në vend të tyre do doja të më kërkoni. E qartë. Dhe kisha mundësi të bëja. E vërteta është që pensionet këto vite nuk janë rritur. Ajo rritje është indeksim. Indeksim është, nuk është rritje e mirëfillt. As në vlerën e inflacionit. Po të marrësh inflacionin që ka kapluar sot Shqipërinë dhe botën, pra tregun ton, ajo rritje është në kufit e indeksimit. Tani ajo që unë dua të theksoj, është dhe një fakt tjetër në lidhje me se të gjithë unë prapë i kthehem çmimit të karburanteve se është shumë i rëndësishëm sepse aty gjeneron gjithë motori i ekonomisë. Aty pastaj vinë gjitha çmimet e tjera, çmimi i kostit, çmimi i bukës, çmimi sepse ekonomia mbahet e ndezur nga karburanti. Sot nxirret lutem tabelën. Atë që dhe gjama, nxirni pak çmimin e karburanteve. Është tabela e parë e çmimit të karburantit në bursë. Pavarësisht se gjithmonë kur kemi analizuar çmimin e bursës me çmimin ton ka pasur formula nga më të ndryshme. Sot çmimi në bursë ka qenë mëngjes, ka qenë 81.58 doa. Kalohet te tabela tjetër? Tabelën tjetër që është me me kategorizim. Kjo, po. Po të shikoni datën 6 janar. 6 janar po. 2022, çmimi ka qenë 81.99 dolar. Pra në 6 janar ka qenë një çmimi ngjashëm me sot. Në janar të 2022-shit, çmimi në bursë i karburantit ka qenë ngjashëm me çmimin sot në bursë të karburantit. Të gjithë mbajnë mend? Në çmimet ndërkohë të karburantit këtu tek ne kanë diferenca? Ashtu, të gjithë mbajnë mend se çmimet e karburantit në janar në Republikën e Shqipërisë kanë qenë nga 176 deri në 180 lekë për litër në treg. Tani, kjo diferencë e madhe të çmimi, ku vete? Nga se vjen?
sigurisht që ka një rritje të kursit. Pa llogaritur taksat. Ka një rritje, flas gjithmonë me çmimin e bursës. Ka një rritje të kursit të dollarit, e cila mund ta ndikojë deri në 50-60 lekë të vjetra për litër, por kursesi nuk mund ta ndikojë çmimin kaq diferenca sot që shkon 500 lekë për litër, të cilat janë më shumë se sa koha kur çmimi ka qenë i njëjtë në bursë në muajin janar 2022. Tani ç'a është kjo histori? Se këtu ka një problem shumë të madh. Këtu mundohen çdo gjë ta ndosin, çdo iniciativë ta vrasin, çdo ndërmarrje ta prishin. Ka një ligësi të jashtëzakonshme dhe për çudnuar vetë shtetin dhe besimin të shtetit. U krijuar një bord i cili presupozohej në bazë të ligjit të ndiqte trendin dhe kostot ndërkombëtare dhe kostot e brendshme të çmimit dhe të mbante nën fred çmimin duke mos cënuar qytetarët. Duke mos lejuar që të abuzojnë. Çfarë bëjnë tani? Unë po ta nxjerr me fakte operatorët. Që në datën 6 janar 2022 çmimi i bursës ka qenë saç është sot. Gjithë paketa fiskale është e njëjta sot me në datën 6 janar. I vetmi që ka ndryshuar është kursi i këmbimit të dollarit, i cili kurrë nuk mund të arrisë me 500 lekë, por mund të arrisë me 50-60 lekë të reja më shumë se çka qenë në muajin janar 2022. Sot çmimi maksimumi mund të qenë 190 lekë në treg. Maksimumi. Po ti referohemi janarit dhe bursës. E kuptoj. Kjo është çështja. Si mendon do të ishte zgjidhja më e mirë në këto kushte, në këto rrethana? Flasim për një kohë krize dhe për një periudhë të madhe krize, madje ekspertët e ekonomisë do të kemi mundësi të dëgjojmë pas pak analizat e tyre, thonë që çdo gjë, çdo formulë ekonomike për mënyrën si funksionon tregu po përmbyset në këtë periudhë, jo vetëm në Shqipëri, po pothuajse në gjithë botën. Unë kam një çështje tjetër. Ka ndryshuar totalisht logjika e mënyrës se si vendosen dhe rregullohen çmimet. Unë kam një çështje komplet tjetër, mund të jetë idealiste, mund të jetë e egzageruar, unë do ta them sepse ndaj jam këtu. Unë kam një çështje tjetër për këtë histori. Nuk është kështu për mua. Unë që fëmijë dhe deri tani mbaj mend të njëjtën histori në këtë vend. Nga njëra daug në tjetrën, nga njëra krizë në tjetrën, dhe e njëti debat, të njëtat gjëra, të njëtat diskutime, ku diskutohet gjithmonë se këshu është, këshu tregjet nërkomtare, këshu andej, këshu këtej. Por nuk ka një thellim për të kërkuar llogari për gjendjen faktike dhe për politikat që janë ndjekur dhe që do ndiqen në këtë vend. Marim energjin. A do marim ne të bëjmë një politik e cila ndryshon historinë energjetike të Shqipërisë? A del do të thot dikush dhe të thot pse vendi me rezervat më të mëdha energjetike, hidrike, në Ballkan, sot nuk arrin dot të mbuloj. Është një histori 30 vjeçare. Po jo më 30, po si ta lëm të vazhdojë 30 vjet të tjera, se ky është argument, po ky është argumenti më i dobët që jepet. Un po të shpjegoj, po të them. Qeveria pretendon që po bën një strategji afatgjatë. Po, problemi është po si të zgjidhet në afat të shkurtër. Sa se ne jetën e kemi të dhënë në kohë, sa jeta jon ka një koshtrirje biologjike. Sa do vazhdoj, se 30 ka vazhduar ropa topa hidhu andej në zirë këtej, dhe kjo po vazhdon akoma. Pse nuk ka këtu një plan kombëtar të mblidhen të gjitha palët dhe të diskutohet me të gjitha një strategji kombëtare ku të thuhet që ne në 10 vitet që vijnë do e zgjidhim një herë për gjithmonë dhe ne të dimë që po sakrifikojmë 10 vite dhe pas 10 vitesh ne nuk do kemi më probleme as me çmimin, as me furnizimin, as me raportet energjetike të vendit. Pse? Ç'a na mungon? Na mungon energjia hidrike, na mungon dielli, na mungon era. Na mungojnë toka djerë që si mbjev njëri që mund të bëhen panele diore. Po si jelin termocentrale. A, ajo është zgjidhja. Ajo është një nga zgjidhjet që qeveria jo, ka. Jo, ajo nuk është zgjidhje. Sot kanë ajo është shkatrosh, për incentivim ajo, të konsumit ajo, jo, të energjisë diellore jo, edhe në për konsumatorët familjar. Ajo është shkatrosh, një strategji? Po ajo mund të jetë një strategji, por nuk kësho një plan të qartë dhe të plot ku ne të ulemi dhe themi, çfarë do bëjmë me naftën në këtë vend? Se jemi fusha më e madhe aktive naftëmbajtëse në Europë sot. Edhe nuk kemi, nuk... Kur thua ne të ulemi dhe të themi, të gjithë ke fjallën për këtë gjithë. Po më këtu duhet, ore këta duhet kuptojnë, këtu politika duhet kuptojnë. Se qeveria thot ne me institucionet ulemi. Politika duhet kuptojnë që për çështjet të interesit kombëtar nuk ka ne dhe ata. Duhet jemi të gjithë ne. Dhe duhet ketë diskutime në ekspert teknikësh. Dhe unë po të them, këta e kanë katandis Shqiprinë në këtë derexhe, këtu e 31 vite tashmë, në këtë derexhe për një arsye shumë të thjeshtë dhe Shqipëria ndodhet në një rreth vicios nga i cili nuk po del dot. Kjo është e vërteta dhe unë kam detyrë ta them sa herë të më jepet mundësi në kohë publike si këtu te ju sot.
Shqipëria është një rreth vicios, sepse në Shqipëri nuk ka gar. Këtu ka një munges të theksuar gare, ka një dualitet, ku palët konkurojnë në ligësi, në korrupsion, ku palët konkurojnë se kush e vjedh më shumë këtë vend, dhe nuk konkurojnë ide. Këtu nuk ka një sistem i cili të motivojë rinin të qëndrojë dhe të di që për të shkuar në një vend pune, ti duhet të bësh mirë detyrat në klasë parë, detyrat në gjimnaz, shkollimin në universitet, të shkosh të konkurosh diku dhe të afitosh vendin e punës. Tu, të lutem, jetojmë në një vend, të mos më ndërpret, të lutem, jetojmë në një republik në të cilën ky rreth vicioz i cili nuk ka lejuar garën dhe nuk lejon që ujë mbetur të lëviz, por lejon çdo kopuk të mbaj pushtet dhe të mos ketë ndryshim në një vend ku ka kalcifikim të fushave të ndryshme. Shikoj të gjitha fushat, sferat e jetës. Të njëjtët njerëz qëndrojnë sa herë bën një pozicion, herës tjetër tjetrin, i këmbejnë me njëri tjetrin, e nisën djem të rinj dhe po e përfundojnë pleq dhe nuk po ngopen. Nuk po ngopen. Ndërkohë që ky vend vazhdon të ketë hemorragji të rinis. Shikoni 2022-shin, shqiptarët që kalojnë me gomone në kanalin e nërmjet Francës dhe Anglisë, dhe që prindër që gjithë kursimet e jetës në këtë republikë i harxojnë dhe gëzohen se si fëmijët i çojnë sa më larg nga ky vend. E kupton çfarë fataliteti? E kupton çfarë fataliteti është ky që të gëzohesh që fëmijën që mezi e ke rritur ta marrësh dhe gjithë kursimet e jetës ta tektisësh nga Shqipëria. Ja ky është realiteti. Gara dhe vota. Po. Për sa kohë do ndryshonte të gjitha detajet e realitetit në Shqipëri nëse vota dhe gara do të hapej nesër? Me njëherë. Sa me njëherë? Me njëherë, që ditën që hapej, sepse që ditën që hapej, partitë politike aktuale do duhet konkuronin me vlera, do duhet të hapeshin ndaj vlerave, se nëse nuk do hapeshin, do i konkuronin forca të reja. Hapja ndaj vlerave do sitë e garë. Hapja e garës. Po thashë vlerat janë këtu. Ata që mund ta zgjidhin këtë situatë janë këtu, por ne nuk e shohim. Edhe vin, izraelitët janë kthyer pas 2000 vitesh në vendin e tyre. Dhe vin shqiptarët, pra po panç ka shpresë, po panç ka garë. Pse? Se gara bën që në çdo fushë të jetës më të mirët të fillojnë dhe të na udhëheqin. Në gazetari më të mirët, në mjekësi më të mirët, në jurisprudencë më të mirët, në politikë më të mirët. Nuk ngeli më gomar, më fal për shprehen, pa u bërë njerëj me pushtet në këtë vend dhe i degdis djemt dhe vajzat e këtij vendi mira e mira kilometra larg. Hapja e garës do të krijonte mundësi që në këtë vend të mirët të fillonin të merrnin timonin në sektor të ndryshëm të jetës dhe kjo do të bënte që njerëz kompetent të na drejtonin në këto deta të trazuara për të na nxjerrë në breg me sukses. Për të shtuar presionin për hapjen e garës dhe për të kthyer pastaj edhe te pakënaqësit apo tek situata e vështirë ekonomike që nga çmimi i energjisë elektrike e mënyra si do të llogaritet, a do të kemi me çfarë do të ngrohemi këtë dimër etj. Si do shtohet ky presion? Do dilni prap në protestë? Ka gjasa të rikthehen protestat? Po, edhe si ka. Patjetër, më patjetër. Ka dy rrugë. Dhe rrugët janë ligjore. Ajo që kam bërë dhe që kam kuptuar në këto vite aktivizëm dhe në protestat e fundit ishte një gjë shumë e rëndësishme, po e them publikisht. Mund të dalësh dhe 40-50 mijë në shesh. Dhe është mirë që të dalim, thëmë shumë. Por gjithsesi, ne na duhen në dorë tashme instrumenta juridik. Pra se shkon të kryeministria, proteston, të jep dy gjëra, kthesh në shtëpi, ti shtrëngon prapë, nuk mund të rish për javë aty. Se njërzit lodhen, kanë limite biologike. Ne duhet të kuptojmë dhe njërzit duhet të kuptojmë tani që na duhen dy instrumenta, ligjor, në dorë si qytetar. Nëse duhem të ndryshojmë realitetin, në të kundërt, vazhdojmë të ikim edhe të rrim rahat pastaj. Një instrument është na duhet që qytetarëve t'i kthejmë kushtetutën. Si? Sepse i shequr mundësia që atë kushtetutë që ju kemi dhënë ne këtyre në 98-ën, të mund të marrin vendime përmes referendumit. Ne nuk kemi sot në dorë vendimarrje drejt për drejta për asnjë gjë. I kemi deleguar dhe këta bëjnë çfarë duan. Dhe ligji për referendumet. Jemi këshillimin kombëtar. Jo, s'është instrument juridik. Ajo është një instrument politik për të justifikuar vendimarrjet e qeverisë. Ligji për referendumet do i sillte në dorë qytetarëve të kësaj republike një instrument juridik ku në rast përballjesh me pushtetet, qytetarët ta çonin vendin në referendum dhe aty të përballeshin me ide, me argumenta dhe me votë. Dhe çdo qeveri do bëjë më përgjegjshme sepse në momentin që qytetarët të thrasin në referendum dhe ti e humbet referendumin, ti ke një mocion të madh mosbesimi dhe do duhet të shkosh në zgjedhje të parakoshme dhe kjo i mban qeverit në fre. E dyta është ndryshimi i kodit zgjedhor. Si ne na do duhet... jarim këto? Ja, me po ta them. Ja, po ta presioni. Ja, po ta them. Ndryshimi i kodit zgjedhor. Po nuk kuptuam që këtu duhet hapet gara, duke ndryshuar sistemin zgjedhor dhe kodin zgjedhor i cili është thyer
në monopol të kryetarëve të partive, këtu asgjë nuk ka për të ndryshuar, siç nuk ka ndryshuar. Si mund ta bëjmë? Të gjithë ata që më dëgjojnë mua, të gjithë ju gazetarët, të gjithë kolegët e mi juristë, se ne jemi në këtë republikë, duhet të fillojmë të kërkojmë llogari dhe të refuzojmë këtë që po ndodh në këtë vend. E kuptoni, nuk po e them për ju, po i drejtojmë qytetarëve. E kuptojmë çfarë po ndodh. Po ndodh që vendi po bie në depresion të thellë. Po ndodh, po them një fenomen, po ndodh që biznesi i vetëm që lulëzon në këtë vend sot, i vetmi, është biznesi i kompanive që blejnë borxhet e këqija të bankave, që nga 5 milion lekë që merr një qytetar fukara atje për të mbuluar çatin se i pikon ujë, me borxhet e këqija se s'kan mundësi kthimi, u shkojnë nga 25-30 milion lekë dhe ke 160.000 qytetar në vitet e fundit, në 3-4 vitet e fundit, të masakruar nga këto kompani borxhesh. E me radhë, kjo po ndodh. Po ndodh që po vritet përfundimi shpresa. Po ndodh që mosha mesatare po t'ikën kacafiu, po shkon 40 vjeç. Do të qëndrosh edhe pak, dua të shkoj pak në publicitet, dua të fus Panosovën për një këndvështrim ekonomik edhe për të parë edhe se si ai e ka parë të paktën paketën që është prezantuar sot. Të shohim një këndvështrim tjetër në lidhje me prezantimin e paketës të mbështetjes ekonomike të qeverisë. Pano Soko, do tjetë me mua tani në lidhje të drejt për drejt me Skype, dhe po kështu Gent Beqiri pak më vonë, nuk e dinë që ose regjia më konfirmon që i kam të dy, po, mirë se erdhët. Përshëndetje. Pano, e fillojmë bashkë. Është një lojnë mbështetje? Jo. Edhe vlera totale që qeveria ka parashikuar? Pse jo? Po, pikërisht vlera totale nuk është mbështetje. Shkoj të kuptoj një gjë. E di ku shkon mbështetja, të paktën në kuptimin leksikor të fjalës. Është diçka që unë jap nga vetja, që ti të kalosh një situatë të keqe apo të kalosh një moment të keq. Por nëse ti e paguan vet atë që unë po t'i jap, atëherë nuk është më mbështetje. Çfarë do të them me këtë? Qeveria shqiptare ka akumuluar përgjatë gjithë kësaj kohe, nga fillimi i krizës deri më sot, për shkak të inflacionit, dhe kemi parasysh se si funksionojnë taksat. Pra taksat në përgjithësi, një pjesë e mirë e taksave, le të themi pjesa më e madhe e taksave, funksionojnë në një model ad valorem, quhem, që janë në përqindje të çmimit. Sa më i madh është çmimi, aq më shumë taksë merr qeveria. Që nga fillimi i krizës deri më sot, qeveria shqiptare, nga janari deri më sot, ka arkëtuar diku të krejt 500 milion euro më tepër. Për shkak të rritjes së çmimeve. Është rritur çmimi, është rritur TVSH-ja dhe qeveria ka arkëtuar 500 milion euro më tepër. Kjo është një anomali. Pra kjo quhet anomali që vjen për shkak të aritmetikës fiskale. Që duhet korrektuar në këtë rast. Të gjitha vendet e tjera kanë korrektuar. Shikoni çka ka ndodhur në Kosovë për shkak. Kosova ka dhënë dy paketa. Një në prill për 100 milion eurosh dhe një para një javë 150 milion eurosh, 250 milion euro. E ka buxhetin 2.3 miliard euro, ne kemi 5 miliard euro buxhetin. Dhe ajo ka dhënë 250 milion euro. Çka janë 250 milion euro? Është e gjithë shuma që qeveria e Kosovës arkëtoi më tepër për shkak të rritjes së çmimeve. Kjo është e ndershme. Ato para nuk janë të qeverisë, po për shkak të një anomalie që ndodh, rritjes së çmimeve, qytetarët ja paguajnë qeverisë. Këto duhen kthyer sepse kjo krijon një anomali ekonomike. Këto para, kush është ekonomist e di, i dalin nga përllogaritja e GDP-së. Sepse çat lekë shkojnë në taksa, dalin nga përllogaritja e GDP-së. Dalin nga ekonomia, domethënë. Dhe këto duhet i rikthehen ekonomisë. Çka ka bërë qeveria shqiptare? Dha një paket prej 60 milion eurosh për para ca kohësh, për para 4 muajsh, dhe një paket sot 50 milion euro për vitin 2022. Në total 110 milion euro. Ka arkëtuar 500 milion euro. Këto para nuk mund t'i mbajë qeveria, sepse këto ndikojnë drejt për drejt të konsumit. Ulja e konsumit... Do me thonë, ti thua t'i kthej të gjitha parat që janë përfituar për shkak të kësaj anomalie, të gjitha? Të gjitha si support. Përse? Të pak, po. Jo si support, duhet të bëj regullimin. Pra anomalia duhet rregulluar. Ndodh një anomali për shkak të një hiperinflacioni që ndodh për shkak të një ngjarje që nuk është në dorën tonë, është forcë madhore, nuk ka rëndësi. Këtë anomali duhet ta rregullojmë. Këtë anomali ne duhet ta sjellim në një gjendje, në gjendjen optimale siç ka qenë përpara gjendjes, përpara ngjarjes, më fal. Si bëhet kjo? Duke reduktuar, duke kthyer parat me paketa dhe me ndërhyrje fiskale. Çfarë do të them me këtë?
një mall që ka pasur çmimin 100 lekë, ne kemi paguar 20 lekë të vëshë. Malli, ky mall, për shkak të luftës në Ukrainë ka vajtur çmimin 200 lekë, ne paguajmë 40 lekë. Qeveria duhet të ruaj rendimentin fiskal. Çfarë do të thotë? Unë nga ky mall që kushton 100 lekë marr 20 lekë dhe 20 lekë do të vazhdoj të marr edhe kur të bëhet 200 lekë çmimi, sepse kjo është ajo që po duhet mua. Qeveria nuk më çaj mundet, qeveria më çaj duhet. E kuptoj. Çaj duhet për të bërë shërbimet. Më lër pa kot pyes pak Gent Beqirin që e kam kraun tjetër në Skype, nëse ndan të njëjtin opinion në lidhje me këtë anomalinë edhe me këtë paketën dhe me raportin e asaj që qeveria po jep krahasim me atë që ka marr. Si mendon, Gent? Patjetër që ajo që po diskutohet është sakt, ka një rritje të ardhurave në buxhet. Nuk jam, le të themi, 100% dakord që ato të gjitha duhet kthehen në kuptimin që qeveria në këto momente patjetër ka të ca kosto ekstra si pasojë blerës së çmimit të energjisë në qendrat e larta, pra duhet të ketë patjetër edhe një paketë të caktuar, le të themi, të ruajtur për çdo lloj emergjence akoma dhe më të ndaj që më të ndodhi. Pra, kjo e para, pa diskutim që duhet të ketë një rishpërndarje të ardhurave ekstra. Duhet të ketë një përmirësim edhe në paketën fiskale, sepse rishpërndarja e ardhurave nuk bëhet për gjithë popullsinë. Rishpërndarja e ardhurave do bëhet vetëm për ato që janë buxhetor dhe për pensionistët apo grupet e tjera që në fakt nuk janë kontribus. Janë patjetër halka më e dobët e gjithë zinxhirit, por nuk janë kontribus. Pra, kemi parasysh që kontributin nga këto të ardhurave kanë të gjithë ata që blejnë, të gjithë ata që konsumojnë. Kështu që duhet të ketë një korrigjim për gjitha palët në këtë pjesë. Tek pjesa e dytë e pyetjes, a është kjo paketë ndihmëse? Pa diskutim që jo. Pa diskutim që jo. Por jemi me atë pjesën që më mirë diçka se sa fare. E kuptoj. Pa diskutim. Mbase nuk mjafton, po. E pa diskutuar që nuk mjafton, është edhe abonuar. Sa duhet ishte? Duhet t'i ketë patjetër, shiko, ajo që trajtohet tu është një lloj indeksimi i 6%, 7% etj. Ndërkohë, ti jemi të sigurt që inflacioni është dyshifror. Dhe inflacioni dyshifror vetëm këtë vit, se dyshifror po të marrim dhe vitet e kaluara e bëhet akoma më shumë. Pra, çfarë do lloj diskutimi që bëjmë ne në këtë rast është shumë larg realitetit. Edhe njëherë po themi që një vend si ne, me këtë buxhet, me këtë lloj administrimi, pa diskutim është diçka, por jashtë masë larg asaj që vërtet ne kërkojmë. Pano, edhe njëherë, ajo që diskutohet këtu, të e fundit, ajo që duhet theksoj, ajo që diskutohet tu është korrigjim, jo për gjithë popullsinë, korrigjim vetëm për buxhetor, korrigjim vetëm për pensionist. Po për pjesën tjetër të popullsisë çfarë do ndodhi, që do të po paguajnë më shumë, do paguajnë energjinë elektrike më shumë. Unë aty 4% që diskutohet nuk besoj fare. Nuk i beson, pra, pak më vonë. Pak më vonë do të kemi një konfirmim zyrtar nga kreu i ERES për këtë 4%. Është e pamundur. Shifrat thonë që është 4%. E mundur e pamundur, domethënë nuk e di si do ta ndajmë dhe pastaj bie të diskutojmë a janë të besueshme shifrat që japin institucionet apo jo, po ata thonë është 4%. Madje në komunikimin që kam pasur para dite me zotin Petrit Alia, që do ta kem pas pak në Skype, më është kërkuar edhe që të mos keq informojmë publikun që do bëhet nami me rritjen e çmimit të energjisë elektrike. Nuk është një rritje çmimi. Ne. Po atë bën ai vet shefi aty. Jo, domethënë ne. Në përgjithësi kur bëjmë interpretime të tilla, duke mos ju referuar shifrave, flas për 4%. Pano, sa duhet ishte paketa? Shiko, është shumë e thjeshtë. Si duhet ishte paketa shtetë me si duhet ishte si formulë, edhe qa vlere duhet kishte? Si. Është shumë e drejta që tha kolegu më përpara. Korektimi nuk duhet të vi vetëm si masë sociale. Pra, jam shumë dakord. Gjëja e parë fare që shikojnë çdo shoqëri është pika me halka me dobët e saj. Janë pensionistët, është stresat nevojë, njerëzit me aftësi të kufizuar, njerëzit ndihmë ekonomike. Kjo është paketë, pra kjo është ndihmë sociale. Dhe kjo është gjëja e parë që ti shikon. Qa duhet të shikojmë ne? Problemin ne kemi të fakti që po kalujmë në një krizë konsumi. Dhe duke kaluar në një krizë konsumi, ne rezikojmë ekonominë, pra rezikojmë recesionin. Si vihet paketa, qëfar bëhet në të tila raste? Jo duke ndihmuar thjesht atë segmentin e shoqërisë që është nevojë. Duke ndihmuar ekonominë. Ekonominë nuk e bëjnë, pavarësisht se në numër mund të jetë shumë të ndenjë, do të thotë pensionistët, gjithta mund të shkojnë shumë në numër, po këta e vetëm 20% e ekonomisë. 20% konsumit, më falë.
përbëjmë vetëm 20% konsum. Pjesë më të madhe të konsumit e përbëjmë ne që s'kemi tituj, pra që jemi shtresë mesme quhet apo ata që janë të punësuar apo që kanë të ardhura, është konsideruar mos u klasifikohet si të varur. Në një farë mënyrë mbi 800 kilovatshin është janë konsideruar njerëzit e pasur. E kemi diskutuar edhe herë tjetër. Jo, e kam për paketën. Jo, e kam për paketën ekonomike. Nuk a, e ke për paketën ekonomike, po dua të ri pak tek çmimi i energjisë elektrike. Do të kërkoj nga regjia, mbase të kemi mundësi ta fusim pak më herën zotin Petrit, drejtuesin e endit rregullator të energjisë elektrike, për ta ndarë njëherë mirë dhe për ta kuptuar njëherë mirë. Sa përqind e popullsisë do ta, nuk dua të përdor termin, do ta vuajnë, po do të llogariten me formulën e re, me fashën e re, mbi 800 kilovatse. Mund edhe mos ta vuaj, nuk dua ta... Më lërë një minutë mbaroj këtë dhe pasaj do të vuaj të ka jo. Mbaroja. Dhe aty është një është... Si duhet bërë ndërhyrja? Ndërhyrja duhet bërë duke prekur taksën. Taksa na prek të gjithë. Pra, taksa nuk diskriminon. Taksa prek të varfrin, të pasurin, të shesën e mesme, ne të gjithë. Kur dol atëre në protest, qytetarët nuk jo më kotë kërkuan rishikimin e taksës. Nuk thanë na jepni lek neve për naftën që blem. Jo, ul taksën, pse se taksa është gjithë përfshirëse. Na përfshin të gjithëve ne. Dhe ti duhet bësh korrektim ekonomik në të rast. Dhe për të bërë korrektimin ekonomik do duhet të prekësh që të gjithë popullsinë. Nuk mund ta destinosh për të varfrit vetëm edhe për pensionistët, ndërsa ju të tjerët vazhdon. Jo, duhet të ruash konsumin. Tani të kaloj tek pjesa e 8 kilovat. Shiko, un kam një pyetje për zotrin, nuk e di, zotria në fjalë do të jetë kush është zotria në fjalë që do të vinte pas nesh në Skype? Drejtuesi i entit rregullator të energjisë elektrike, zoti Petrit Aliaj. Pyetja që kam unë. Përderisa është kaq t'ia bësh pyetjen drejt për drejt, se do të na duhet të rikthehemi. Edhe nuk dua ta konsideroj si kohë të humbur, po ta shfrytëzojmë pak më mirë. Genti, ka një lloj analize në përgjithësi që jo vetëm në Shqipëri, por edhe në tregun ndërkombëtar në botë në këtë periudhë ka një përmbysje të gjithë rregullave të tregut që rregullojnë çmimet. Është e vërtet? Është patjetër e vërtet, ka kohë. Ky informacion faktikisht edhe gjithçka ka vite që po ndodh. Edhe në disa intervista tjera kam diskutuar që faktikisht kemi një lloj çmontimi të globalizmit që me ardhin e Trump në fuqi në Amerikë. Që normalisht pa tjetër gjitha ndëryre që i bëri edhe pjesës marveshës trektare mi disë shtetë bashkuara dhe Kinës, më pas në mënyrë automatike shumë gjyra lëvizin edhe në aspektin e transportit, e zingjirit transportit dhe këshumë rratë, pra kosto filluan të rriten si paso e kësaj. Faktikisht të që diskutojmë ne, jemi në situatë, unë mund të quaj me humor, shamat, pra jemi në situatë që është fakt, energjia elektrike, karburanti, lëndët e parë, transporti që shenjët i ka dhënë me kohë. Pra gjitha këto pa tjetër është një situatë të masë shumë e vështirë. Jo vetëm të ne, Europa, kemi parasysh që gjitha vëndet janë duke marë masat ndryshme, në njerë dhe që sharake, në njerë shumë të rënda, shumë të forta, ndryshime të qmime, e këshumë e rratë. Banka qendrore europiane ka marrë masa drastike për sa i përket inflacionit pritshëm, pra duke rritur normat e interesit për të ulur, frenuar inflacionin, që normalisht është evident. Ajo që sugjerohet në këtë, faktikisht do të diskutua pak më parë, nuk e shoh shumë në aspektin ndryshimin e taksave, ajo nuk do të ndihmojë shumë. Por faktikisht të shohë më tepër edhe në aspektin e asaj që ne nuk kemi bërë fare në ekonomi këto vite, pra ta të rrisim konkurrueshmërinë, ta bëjmë atë të shtojmë stimujt për produktet vendase. Kemi qartë që sot në gjithë supermarketet e vendit, ne normalisht masën më të madhe produkteve kemi produkte importi, pra kemi një lloj inflacionit të importuar. A që diskutojmë tashi është që paketa faktikisht duhet preki prodhuesit vendas. Dhe prodhuesit të cilat prodhojnë produktet të shportës. Duke i stimuluar, duke i kredituar ata, duke i lehtësuar në aspektin fiskal, në mënyrë që produktet që ata prodhojnë të vinë në treg me çmime më të lira. Ky është një mekanizëm.
ndryshimi të VSH-s apo forma të tjera të taksave, patjetër që do t'i rëmbej, do t'i fshi më njëherë rritja e çmimeve dhe nuk do kenë efekt aq sa ne pretendojmë që ato mund të kenë në xhepat e konsumatorëve. Ti kthehemi këtyre detajeve të vogla që besoj janë dhe me interes të drejtë për drejtë për njerëzit që në dorandjekin e kam drejtorin e erës, zoti Petrit Ahmeti, dua ta korrigjoj pak veten se bëra një lapsus pak përpara me mbiemrin. Jeni në zyrë ende, zoti Ahmeti? Jo, jam në ambient pune. Ah, okay. Po diskutonim për para se ju të bëheshit pjesë këti panelin sot për 4% që është tënë nga qeveria, që është e vetmja përqindje popullsisë që do të preket nga ndryshimi i çmimit energjisë elektrike. Dhe në fakt të ftuarit e tjerë kishin dyshime mbi këtë shifrën 4%. I është referuar shifrave tuaja, në mos gaboj. Si është kjo historia e 4%-shit? Realisht, ne kemi perceptime të gabuara mbi këtë do të preki mbi 800 kW-shi? E shumë e qartë dhe mua vjen mirë që mbjem në mundësin për të serur të gjë. Okay. Është një dënë e cilë generohet nga kompania e shpëndarjes të energjisë elektrike. Dhe ne naturisht përpunojmë të dënë në bazën e detyrimeve që kemi si detyrimeve ligjore, si entë regulator, dhe për paraqitjen e raporteve të ndryshme ku më i kryesori është ai që ne paraqesim në parlament. Kjo është e vërtetë që vetëm 4% e konsumatorëve janë mbi kuotën 800 kWh në muaj të energjisë elektrike. Kjo është një dhënë e cila nuk është thjesht një prologaritje, por është një dhënë statistikore dhe dhënë konkrete nga kompania e shpërndarjes. Ajo çfarë unë duhet të theksoj dhe duhet të sqaroj këtë gjë, që 800 kWh-shi, edhe mbi bazën e studimeve që me sa mjoftuan edhe ju në emisionin tuaj paraqitët njëri nga zotrinë, më fal, ndjesë nuk e kujtoj, zotin Pano qoftë nëse zgaboj. Po të dëgjon edhe do të ndërhyj Pano. Po, patjetër. Po pasi ta mbaroni ju argumentin tuaj. Paraqiti një skenë tek e cila konfirmohet që konsumi mesatar i familjeve në Shqipëri nuk shkon më tepër se 800 kWh në muaj. Dhe vendosja e kësaj fashe përfaqëson natyrisht pjesën më të madhe të konsumatorëve, për të cilët mund të them me bindje që nuk do të ndryshojë çmimi i energjisë elektrike, se në fund fundit kjo ka qenë edhe një nga objektivat kryesorë për mos u shqetësuar konsumatorët familjarë. Vetëm një përqindje e vogël, të cilët kanë natyrisht konsumë më të madh se 800 kWh në muaj, që kuptohet, janë familje me një nivel ekonomi dhe nivel të ardhurash më të larta, por që edhe aty edhe ata aftohen në një farë mënyre në mbi bazën e kësaj shifre që të ekonomizojnë përdorimin e energjisë elektrike ose ndryshe natyrisht ta paguajnë me çmimin e tregut. Okej. Okay, nga vendimi që marrë dhe është përsuar. E kuptova. Kemi pyetje. Po. Edhe e shoh që ka padurim për pyetje, edhe un kam pyetje për pozitën e dhe për pozicionin e erës dhe për si do të organizohet, po themi, i gjithë kjo formulë re e llogaritjes së çmimit të energjisë elektrike, po ka pyetje Pano, ka pyetje Adriatiku në studio, nuk e din nëse Genti ka pyetje për ju. Kështu që të ezaurojmë pyetjet e të ftuarve dhe më pas, edhe pas publicitetit, mund të qëndrojmë edhe vetëm bashkë për të shtjelluar tematikën deri në fund, dhe qofse zotrin duan të largohen. Pano, po, Lapaj, kush do ta bëj pyetjen i pari? Pano, me qenë se Pano. Ta bëj Pano, me që është në Skype. Po, Pano. Dgjoj, pra po flasim këtu për 4% të popullsisë. 4% të konsumatorëve. Konsumatorëve. Dhe besoj se 4% e konsumatorëve e kalojnë, pra një pjesë e mirë e 4% që thjesht e kalojnë 800-shin. Pra bëhet fjalë kalojnë 20 kW, 50 kW, gjëra të tilla. Jo, kjo është e dhënë, Pano, kjo është e dhënë statistikore. Jo, jam dakord. Është e dhënë nga kompania. Jo. Po, nuk e diskutoj fare. Po, pra ata thjesht e kalojnë. Tani po ndërmerret një po hartohet një politik e cila presupozon që ti bëj ballë një krize, duke reduktuar ndërhyrjen në vetëm kaq pak. Pra, sa kilovat mendoni të shpëtoni realisht nga kjo gjithë kjo politikë, sepse zhurma që po bëhet është jashtëzakonisht shumë e madhe. Pra, është krizë e madhe energjetike njërën tjetrën. Ndërkohë që këtu duket që ne po flasim për le të themi gjërat vogla, domethënë kilo shumë pak kilovat. Tani ta kuptoj, pse u bë gjithë kjo zhurmë e madhe kur kilovatet janë kaq pak? Para, se ju thoni që janë vetëm 4% edhe
Çfarë vlere do të ketë në të tërën, thot Pano? E gjitha sa vlerë ka. Ca nga ata vend 820-800 lekë. Ja të gjejmë zotin Ahmetin. Në produktivitetin e komunikimit. E para njëherë, këtu nuk është çështje e zhurmë, që po bëhet për një pjesë të vogël të popullsisë. Këtu është një element që në vështirësitë që po kalon edhe vendi, natyrisht, vështirësitë që janë fatkeqësisht imponuara edhe nga ndryshimet e tregjeve të lëndëve djegëse, apo në rastin konkret të energjisë elektrike, po merret një masë e cila vazhdon të mbrojë pjesën më të madhe të popullsisë nga rritja e këtyre çmimeve të importit. Dhe pavarësisht këtij fakti, neve kemi bërë një prodhogaritje duke mos sënuar aktivitetin familjar të qytetarëve që 800 kWh në muaj është plotësisht një sasi e nevojshme për të kryer gjithë ato nevojat familjare që ata kanë. Tashti, mbi këtë 800 kWh, meqense ka vlera të kësaj natyre, mendohet që pavarësisht se kjo është e vogël apo e madhe, po mendohet që të merret një masë e cila të jetë një kufizim praktikisht për përdorimin e energjisë elektrike. Por nuk është një masë drastike për gjithë pjesën e popullsisë. Problemet e krizës nuk shfaqen vetëm ke popullata. Po problemet e krizës shfaqen edhe në konsumet e tjera, në konsumin industrial, edhe në shumë elemente të tjera. Kështu që mos ta minimizojmë dhe ta reduktojmë problemin që pse për kaq pak kilovatorë bëhet fjalë, edhe për atë pak kilovatorë natyrisht ne duhet jemi të kujdesshëm që mundësisht ta kursejmë, se fjala kursim po bëhet me gërma të dhaja tash, edhe përdorimi me nikoqëllëk. Edhe kjo është një nuk është thjesht më një parull, por është një kontribut. Te kontributi duhet të jetë i dyanshëm. Siç është kontributi i qeverisë, ashtu duhet të jetë kontributi i konsumatorëve për veten e tyre natyrisht edhe për gjithë shoqërinë. Jo, e kuptova, okay. Po unë besoj më tepër. Problemet kryesore që kemi pas ne, po falni një sekondë. M'falni. Urdhëron? Problemet kryesore që kemi pas ne gjatë gjithë kohës kanë qenë çështje të keq menaxhimit të kaskadës. Pra, ne kemi pasur probleme të tjera ku duhet adresuar gjetja e zgjidhjes, besoj unë, sepse të gjitha krizat që ne kemi prodhuar gjatë tyre viteve, që tashmë nuk kanë pasur lidhje me një faktor të jashtëm, por me të brendshëm, për shkak të mungesës së rreshjeve të shiut, kanë ardhur për shkak të keq menaxhimit të brendshëm. Keq administrimit të kompanive, keq përdorjes së parave, dhe unë besoj që fokusi përpara se të shpërndahet në iniciativa të tilla që ju thoni që janë minore, pra nuk po kapin shumë pak. Pse nuk fokusoheni aty? Sepse aty humbi lekët e mëdha. Dhe kjo është ajo që ne domethënë unë si Pano personalisht mendoj se duhet fokusoheni. Pra te parat e poshtë, parat e pjeshit. E unë po të kuptoj shumë mirë çfarë po shpreh. Tash i Pano ta bëjmë çik bashkë bisedim. Juve thoni keq menaxhimin e kaskadës. Natyrisht, menaxhimi i kaskadës ka një koeficient probabilitar. Dhe siç është dhe me koeficient probabilitar edhe parashikimi i energjisë elektrike do të fitohet nga kaskada. Duhet keni parasysh se dëgjoj shpesh të pjesën e keq menaxhimit, edhe natyrisht ka dhe argumenta pro dhe kundër, por kaskada e lumit drin, flasim për pjesën bazë atë pjesën kryesore të prodhimit të vendas, ka një në korporatën elektroenergjetike prej shumë vitesh ka një grup regjimi që punon, i cili përcakton gjithë regjimet e punës të kaskadës. Edhe duhet jemi çik vëmendshëm për të ditur se në këtë kuptim, ky regjim pune që është përcaktuar në kaskadën e Drinit, ka qenë eficient apo jo? Mund të them një fakt që ka ndodhur shpesh dhe ju e dini, keni qenë dëshmitarë që shpesh ne kemi detyruar të derdhim ujë nga kaskadën e Drinit. Kur ka pasur natyrisht edhe prurje të mëdha. Ndërsa tash këtë vit që kaloi, pa dashur të bëjmë avokati kërkujt, nuk është dedhur asnjë metër kub ujë, edhe kur ka patur mundësira dhe kur ka patur dhe rreshje të shumta ose prurje, më mirë themi të shumta. Menaxhimi i kaskadës natyrisht është një rregullator i cili aktualisht më tepër se kur në këtë moment po tregon një menaxhim për të gjetur një ekuilibër midis vlerave të importit të energjisë elektrike edhe sasisë së përdorimit të ujit të kaskadën e Drinit. Mund t'ju them një fakt që para disa ditësh, dhe ne po e ndjekim në vazhdimësi këtë gjë, çmimet e importit vajten në vlera të jashtëzakonshme. Atëherë, në këto kushte, vlen dhe gjykohet, a është më mirë të harxojmë pak ujë për të mbuluar atë sasi importi, apo të vazhdojmë të paguajmë para të tjera.
çfarë do të them me këtë gjë? Është një element i cili është një variabël i cili gjithmonë lëviz midis dy elementeve dhe ju më mërmend e kuptoni shumë mirë këtë gjë. Që menaxhimi i kaskadës natyrisht ka shumë manatemine, ka shumë edhe vlerësime, por në një farë mënyre është një grup regjimi i cili ka një është me provisionist praktikisht pranë keshit që përcaktojnë regjimet e punës edhe mënyrën se si do të përdoret rezerva ujore në kaskadën e Drinit. Okej, le të themi që është e shpjeguar me aq mundësi sa kemi, pa në të lutem se kemi disa pyetje tjera për zotin Ahmeti. Përshëndetje zoti Ahmeti. Në vitin 2015 ka qenë në fuqi ligj 43 i për sektorin e energjisë elektrike, i cili në nenin 95 të tij përcakton statusin e klientit në nevojë. Në pikën 1 të nenit 95, ju si ERE jeni nga subjektet me të cilat Ministria përgjegjëse për energjetikën dhe Këshilli i Ministrave do duhet të konsultohen për të nxjerr vendimin e Këshillit të Ministrave për dhënien e statusit të klientit në nevojë. Në djenin time, ju keni miratuar dhe një reguore, brënda afateve ligjore, keni disa vite madje. Pyetja që unë kam për ju është kjo. Në që fazë jemi në raport me detyrimet e nenit 95.1, ku shteti shqiptar detyrohet të nxjerrë një akt të Këshillit Ministrave, pra një VKM për dhënien e statusit të klientit në nevojë për rreth 500.000 qytetarë të kësaj republike, të cilët janë pamundësi për ta përbauar dhe për ta paguar çmimin edhe këtë që është aktualisht. Dhe dyta, unë personalisht bashku me kolegë ju kemi dërguar një propozim qeverisë, po keni qenë për djeni dhe ju si institucion, për propozimin e një VKM-je për përmbushjen e këtij detyrimi ligjor. Tani unë dua të di publikisht ku jemi ne me statusin e klientit nevojë. Juve besoj duhet të dini që natyrisht është detyre qeverisë, por unë mund të them diçka. Përcaktimin e klientëve në nevojë natyrisht nuk e përcaktojmë ne as kompania, por klientët në nevojë kompensohen nga qeveria dhe me sa di unë është një skem kompensimi për gjithë klientët të cilët kanë fituar statusin e klientit në nevojë për kompensimin e një pjese të një energjisë elektrike. E kanë fituar statusin, është dhënë statusi. Dale një sekond, një merat. Status i klientit nevojë është dhënë sot qytetarëve në nevojë? Po, ka vite që janë përcaktuar klientët në nevojë nga ana e qeverisë dhe nga Ministria Edukatës. Mi çfarë akti? Mi çfarë akti? Po. Tashti juve po pyesni për detajet, cilat unë për momentin. Un po pyes një zyrtar. Të sqaroj dhe unë një pozicion të vogël të organizimit. Jo, patjetër. Shiko. Po mirë, po doni ta censuroni bënin. Unë dua të do t'ju lutesh të flasim për fenomenin. Duhet mbase duhet ta kisha lajmëruar unë zotin Ahmeti që të merrte pak më shumë informacion dhe për çështje të tjera, se jemi në këtë pozicion, në këtë pozicion ligjor. Jam dakord, po sido që të jetë, nuk dua ta vëmë në pozitat e dikujt që është gjendur në një panel me katër persona që i bëjmë pyetje. Rrethanat ishin të tilla. Nuk ka problem. Ne po bisedojmë. Nëse zoti Ahmeti e ka këtë përgjigje, pse jo, po? Jo, nuk është fjala, nuk është puna sonë se kam. Unë mund t'ja jap, po për momentin nuk mund të them sa është numri edhe këto pjesë të tjera, po di që fenomeni ka ndodhur. Dhe normalisht ne duhet të flasim lidhe me këto fenomene. Pastaj nëse do fillojmë me vlerën e shifrave, asun e keni të vështirë që të përcaktojmë çfarë vlere, çfarë shifra është. Mua më rezulton i nderuar. Mua më rezulton që statusi i klientit nevojë dhe detyrimet e nenit 95 ligjit 43 vitit 2015 nuk janë përmbushur dhe ju e dini mirë këtë. Dhe më vjen keq që nuk e pranoni, sigurisht ju keni drejtën tuaj mos ta pranoni. Unë nuk jam këtu. Shiko, të lutem shumë, unë nuk jam këtu të bëjmë këto debate që pranoj apo s'pranoj. Po, në qofse unë flas për kompetencën që kam, faleminderit. Mbi bazë në pozicionin që kam. Në qofse ju keni dyshime, urdhëroni në entë regulator të bisedojmë, t'ja sqaroj edhe unë gjithë procedurën. Unë nuk kam nisur një propozim dhe nuk më keni kthyer përgjigje, ja u kam nisur me shkrim, s'më keni kthyer përgjigje. Si, nuk ju dëgjova. Për para 6 muajsh, ju kemi nisë si aktivist dhe si jurist, një grup juristësh, një propozim
që bën fjalë për përmbushjen e detyrimeve të netit 95 ligjit numër 43 vitit 2015 dhe i është drejtuar Këshillit Ministrave, Ministrisë Energjetikës, ERE-s, avokatit popullit e merat. Tani nëse qeveria nuk ka sjellë ju për dieni, nuk është faji, po nuk më ka ardhur përgjigje nga ju, ndaj ju pyetë. Ta lëm ta shërojmë një tjetër këtë tematik. Më duket sikur unë nuk po bëj fakor. Ktu problemi është që hajde ta diskutojmë dhe ta shërojmë këtë punë. Por unë them që ka një vendim qeverie e cila parashikon mbrojtjen e shtresave nevojë për kompensimin e çmimit energjisë elektrike. Jo, jo sipas këtij ligji dhe më vjen keq sërish që ju këmbullni në një gjë që është e pavërtetë. Jo sipas detyrimeve ligjore, ajo VKM që ju thoni sipas ligjit 9235. Po më dëgjoni. Mund t'ju them vetëm faleminderit që m'a vënë të gjë në duke, po tash e ndërpresim këtë lloj pikë. Okej, dakor. Zoti Ahmeti, un kam disa pyetje të tjera. Si është vendosur fasha 800 kW? U fol përpara për 700 dhe në fund u vendos 800. Mbi çfarë formule u vendos 800? Ja, asa e saktë është ajo për llogaritja që është bërë me dije edhe nga qeveria për një konsum mesatar të 800 kW? Pas publicitetit, në qofë se në njërë nga tëftuari do të qëndroj ende për të ndjekur bisedën, unë do t'jem me Zotin Ahmeti edhe për të ezauruar disa pyetje të tjera, tani ka vetëm pak minuta publicitet. Jam drejt për drejt me kryetarin e Entit Rregullator të Energjisë Elektrike, Zotin Petrit Ahmeti, edhe për të sqaruar 2-3 detaje të tjera për rolin dhe për pozicionin që Enti Rregullator i Energjisë Elektrike ka në të gjithë këtë realitet me të cilin ne po përballemi. E lam për para publicitetit, Zoti Ahmeti. Faleminderit për durimin edhe për kohën. Tek fasha 800 kW, u fol për para për 700 kW. Si u përcaktua dhe pse 800 kW dhe jo 700 apo 900? Si u përcaktua kjo formulë dhe çfarë kontributi ka dhënë ERE në këtë përcaktim? Shiko, nuk është diskutuar në një 700 apo 900. Publikisht është të përmëndur si shifër 700, ja. Po mirë, do më lini të flasë apo do... Pa tjetër. S'ka problem. Pa tjetër, pa tjetër. Dhe 800 kWh, po rrimë njëherë këtu, s'po lidhe me fare as me 900, as me 700. 800 kWh në muaj rezulton si një shifër e nxjerrë nga gjithë konsumi i energjisë elektrike për popullatën. Nga evidenca praktikisht që ka edhe OSHE-ja, të cilat natyrisht i kemi edhe ne. Dhe kjo është sasia energjisë elektrike, e cila edhe në formën e një përllogaritje mbi nevojat familjare për energji elektrike, po edhe mbi bazën e konsumit real, për numër familjesh rezulton që 800 kWh ishte një sasi e mjaftueshme për të kryer funksionet normale në një familje. Kjo është e gjitha. Natyrisht janë edhe në element statistikor, sepse janë shumë të dhëna që ekzistojnë në kompaninë e shpërndarjes, në lidhje me bilancët, në lidhje me konsumin e energjisë elektrike, për gjithë kategoritë e konsumatorëve. Dhe kjo është arsye pse u propozuar dhe zhvendosu 800 kWh në muaj, e cila është një sasi energjie, dhe po e përsëris edhe njerë, që është plotësisht e mjaftueshme për të kryer aktivitetin familjar. Dhe jo vetëm pse e themi ne se është plotësisht e mjaftueshme, por nga të dhënat rezulton që kjo është më shumë se 90% të popullatës që shkon me një konsum mujor deri në 800 kWh në muaj. E kuptoj. Gjendë Beqirin e kam ndërkohë në Skype, në qoftë se kam ndonjë pyetje për Zotin Ahmeti. Unë gjithsesi kam edhe pyetje të tjera, si do të procedohet derisa të bëhet e zbatueshme për qytetarët, çfarë procedure do të ndiqet tani, do të ketë një kërkesë nga qeveria kundrejt Entit Rregullator të Energjisë Elektrike për të rritur çmimin dhe a mund ta konsiderojmë një rritje të çmimit të energjisë elektrike këtë përcaktimin që po diskutojmë? Që është me dy fasha, një poshtë 800-ës dhe një mbi 800-ën. Tesh, mund të bëj një ndërhyrje, do të doja. Po, Gent, vetëm të koordinojemi. Do t'ju lutesha që ne përdorim shpesh fjallën e rritjes së çmimit energjisë elektrike. Atëherë unë po ju them, për një familje fare normale, e cila deri tash, pa asnjë lloj kursimi, harxhon deri në 800 kWh në muaj, cila është rritja e çmimit energjisë elektrike? Pra, ne diskutojmë që ka rritje të çmimit të energjisë elektrike, ndërkohë që po e shpjegojmë dhe rishpjegojmë që vetëm familjet
që konsumojnë mbi 800 kWh në muaj, të cilat përfaqësojnë një minimum në përqindje, jo më tepër se 4-5% të konsumatorëve familjar janë mbi këtë konsum. Dhe normalisht, pjesën mbi 800 kWh në muaj, ato do ta paguajnë me çmimin e tregut. Si do të përcaktohet ky çmim i tregut? Zoti Akmeti, a kemi ne të qartë si do të përcaktohet çmimi i tregut? Ja, një sekond. Është çmimi i importit me cilën bën kompania. I importit kur, për shembull? Në qoftë se unë do të paguaj energjinë e shtatorit, do ta paguaj mbi 800-ën, duke ju referuar cilës ditë, se kam përshtypjen që edhe bursa mund të ndryshojë etj etj. Cilës ditë? Jo cilës ditë, sepse importet bëhen mbi bazë muajore, mbi bazën e çmimit të energjisë elektrike që importohet në atë kohë. Në atë muaj, në atë tre muajor, apo në njësitë kësaj natyre të kohës. E kuptoj, ndërkohë institucionet që merren me blerjen e çmimit të energjisë elektrike do t'i bëjnë publike çmimet me të cilat i blejnë, që çdo konsumator të jetë i qartë për faturën që do t'i vi dhe të jetë çdo gjë transparente, mos ketë dyshime për... Shiko, pa diskutim, kjo ka një element transparencë të detyrueshme dhe që është lehtësisht i realizuar. Do t'vi në faturë? Edhe në kompania është mjaft e hapur për të treguar se me çfarë çmimi e blen energjinë elektrike që importon. Kështu që kjo nuk përbën ndonjë problem. Ai çmim dihet sepse është çmimi i cili deklarohet në pjesën më të madhe të institucioneve. Dhe është një çmim praktikisht i ditur kur bëhet tenderi i energjisë elektrike për nevojat që importohen. Kjo është shumë e qartë. A do të jetë detyrim që të përcaktohet në faturë dhe kur konsumatorit i vi fatura, e kanë fjalën për atë që konsumon mbi 800 kW, do të ketë përcaktuar edhe çmimin mbi 800-ën mbi të cilën ne kanë blerë institucionet. Domethënë ky çmim mbi 800 kW do të jetë tamam çmimi me cilën importohet energjia elektrike nga kompania. E kuptova. Gendi, ke ndonjë, më the ke një sqarim, një ndërhyrje, një... Kisha një ndërhyrje, faktikisht ju kërkoj ndjes, nështë edhe në emër të kolegëve të tjerë që s'kisha arsye fare të nxehej situata. Jo, nuk ishte situatë nxehtë. U larguam për shkak të angazhimeve, ta sqarojmë se mbase e neglizhuam për shkak të publicitetit. Atëherë, po marr një shembull sepse jam konkret fiks një person ose familje në cilën preket nga kjo 800 kW. 800 kW le të themi është një mesatare, e cila në muajt nga nëntori deri në shkurt apo mars patjetër e kalon 800 kW. Dhe gjithë ekstrat e këtyre 5 muajve apo edhe 6, duke shtuar ndoshta edhe një muaj vere, le të themi, bën 6, pra 6 muaj diku te 800 kW dhe 6 muaj të tjerë mbi 6 muaj të tjerë unë si familje që parashikoj që ti paguaj 4.5 herë më shumë. Pra nga diku tek 10.000 lekë të reja apo 9.000 lekë të reja në muaj, do të kaloj dhe do të paguaj dy fishin. Kjo është thjesht për të kuptuar të gjithë që nuk është fakta që thjesht apo trajtohet kuptimin që do të paguaj thjesht nëse e kalon. Unë jam edhe thjesht, nuk kam asnjë lloj shpenzimi ekstra në familje, pra normalisht një familje mesatare me dy fëmijë, dhe të jemi të qartë që jam duke paguar dhe do të paguaj në bazë të kësaj logjike dy fishin e çmimit. Tashi unë ju dëgjoj me vëmendje, edhe natyrisht ju e keni konsumin tuaj të energjisë elektrike, po diskutohet një element i kësaj natyre që kontributi duhet të jetë i dyanshëm në mundësinë e reduktimit e përdorimit të energjisë elektrike. Asnjëri nuk i thotë që mos harxhoni më tepër se 800 kWh, sepse nuk është ky mesazhi, por mesazhi është i tillë që mundësisht të detyroheni vet ose ju e dini dhe ekonominë tuaj dhe të ardhurat tuaja, megjithëse po flasim konkretisht bashkë, që mbi bazën e konsumit të energjisë elektrike mund ta ekonomizoni. Dhe kur flasim për 800 kWh, unë flas që është pjesa dërmuese e familjeve dhe konsumatorëve familjarë në Shqipëri. Dhe për këtë t'jeni të bindur se është një shifër e saktë. Nuk është shifër e dalë në mënyrë fare të vështirë. Por nuk e vë fare në dyshim. Juve mesatare. Nuk diskutoj. Po thosh është mesatare. Jo, është shikoj. Pra, është mesatare. Konsumet familjare fillojnë që nga një
100 kWh në muaj dhe shkojnë deri në 800 kWh në muaj, sipas fashave mbi numrin e konsumatorëve dhe numrin e familjarëve. Dhe un po them që 800 kWh është maksimumi për më shumë se 80% të familjeve në Shqipëri. Dhe gjithë konsumi i këtyre familjarëve, që është pjesa dërmuese dhe tash unë nuk po di si ta shpreh më mirë këtë pjesë dërmuese, është 900 kWh në muaj. Okay. Ju më sillni një shembull që unë nuk e kontestoj dot sepse unë nuk e di dhe ju besoj që jeni në këtë fashë të konsumit. Por do t'ju rekomandoja natyrisht një përdorim më eficient. Tash sa e bëni ju është tjetër gjë. Pa tjetër, po ju përmend. Thjesht po informojmë. Pa tjetër. Unë dua thjesht të përçoj një mesazh, sepse termi rritja e çmimit të energjisë elektrike është bërë si një element që përfshin gjithë konsumin e energjisë elektrike. Ndërkohë po mundohemi ta sqarojmë dhe është mirë ta sqarojmë që vetëm pjesa më e madhe e konsumatorëve familjar, dhe kjo pjesë e madhe ka një vlerë, ka një shifër që është mbi 80%, këta do të kenë një çmim të pandryshuar që është pjesa e 9.5 lek për kilovatorë. Ndërsa ajo që është më sipër, duhet kuptohemi edhe një diçka tjetër, se neve harrojmë që importin e energjisë elektrike e bëjmë me shifra të jashtëzakonshme. Natyrisht tregjet aktuale, unë kam parasysh për arsye edhe të një pozicioni që kam në lidhje me presidencën e vendeve të mesdhelut, kemi një komunikim dhe një kontakt shumë të shpesht me regulatorët dhe me homologët tanë. Natyrisht, kryefjala e tanishme është problemi i çmimit të energjisë elektrike, ku në pothuajse në të gjithë vendet e rajonit ato janë rritur. Janë rritur dhe në një farë mënyre është bërë një diskutim mjaft i gjerë që kjo energji a do të rritet në Shqipëri apo do të ngelet në nivelin aktual që është. Dhe politika për mbrojtjen e konsumatorëve familjar dhe të gjithë konsumatorëve që janë të lidhur në 0.4 kilovolt ka qenë një nga drejtimet e politikave energjetike aktualisht në vendin tonë, të cilin edhe ne si ent regulator e kemi mbështetur. Sepse ka një konsekuencë natyrisht edhe Zoti Ahmeti, dikush e kuptoj, dikush më bën një pyetje, është pak teknike, po me sa duket është me interes për të kuptuar se si do të llogaritet çmimi në vazhdimsi. ERE është autoriteti ligjor që cakton çmimet që në Shqipëri, çmimi dhe ndërkohë në Shqipëri çmimi varet nga niveli i tensionit, më thot. Si do të vendoset çmimi për të gjitha nivelet e tensioneve? Atëherë po ju them diçka. Por ju duhet të jetë qartë si teknikalitet. Jo, ja, një sekond. Për momentin nuk ka asnjë lloj ndryshimi të çmimit të lidhur me nivelet e tensionit. Ndryshimi që diskutojmë neve është vetëm për fashën që do të përdoret në tension të ulët për popullatat, për konsumatorët të tension të ulët, që llogaritet mbi 800 kWh për familjarët vetëm, do të ketë një ndryshim çmimi që do të jetë ai çmimi i tregut të energjisë elektrike. E kuptova. Asnjë çmim tjetër nuk do të bëhet. Dhe unë po ju them që ne shpejt do marrim vendimin i cili lidhet vetëm me këtë element të fashës mbi 800 kWh në muaj për familjarët. E kuptova. Dhe asnjë nga çmimet e tjera nuk ka ndryshuar. E kuptova. Shumë shkurt edhe dy pyetje të tjera, është bërë kërkesa zyrtare, kur pritet të bëhet kërkesa zyrtare, sa kohë mund të marrë ky proces procedural dhe kur do të jetë në fuqi për konsumatorët? Shiko, keni parasysh një gjë që ne jemi edhe mi bazë në një vendimi qeveri, jemi në një situatë emergjente, kështu që ne shumë shpejt, do të brenda 2 ditëve ne do marrim kërkesën nga OSHE për të formalizuar vendimin, i cili pak a shumë është i konfiguruar dhe i marrë, por ne do të bëjmë aktin formal, ligjor, për të marrë vendimin brënda këti muaj për të qenë i gatshëm në mënyrë aplikative për muajin tjetër. Do të jetë një vendim thjesht procedural, nuk është se mund të presim në një vendim të ERE-s që mund të hedhi poshtë të kërkesë. Ka gjasa? Jo, është vendim procedural. E kuptaj. Në përmirë, kini parasysh një gjë se pavarësitë e institucioneve janë relative, dhe diskutimi i gjithë problematikës që lidhet me energjinë elektrike është një diskutim i cili ka pasur pjesëmarrjen si të institucioneve të pavarura ashtu edhe në radhë parë të qeverisë dhe të institucioneve të tjera. Të kuptoj. Faleminderit shumë për disponibilitetin, shumë pyetje, një pjesë e mirë edhe të paparashikuara, por publiku ka nevojë të di edhe çështjet që kanë bënë me energjinë elektrike janë të shumta. Nuk e di nëse Genti ka diçka tjetër për shtuar përpara se ta mbyllim.
Po këtu do jemi do takohemi prapë, besoj. Unë ju falenderoj shumë për të mundësinë të vlat për të dhënë disa shpjegime, të cilat i konsideroj të nevojshme, të paktën për opinionin publik. Janë të domosdoshme në këtë periudhë. Bënë diskutime midis ekspertëve dhe një nga kërkesat e mia, duke patur parasysh dhe eksperiencën e gjatë në punë, është që zakonisht ne vuajmë nga mungesa e komunikimit midis ekspertëve dhe institucioneve që merren me këto probleme të energjisë. Në këto kushte unë do t'i ftoja ata miq të panelit që të vinë në institucionin tonë, të bisedojmë edhe për elemente dhe për detaje që lidhen me problematikat e çmimeve të energjisë elektrike, tarifat, me licencat e tjera. Po kur do të lëmë një takim dhe le ta bëjmë publik këtë takim? Kemi problem. Mbase në momentin që kërkuat takimin. Po pra, në momentin e gabuar, por nuk besoj ka qenë qëllimshëm, mund të jetë ndonjë problem me linjën. Genti, ti do të bëje një shpjegim të fundit, me sa kuptova, më shumë se sa një pyetje, kështu që mbyllë e mbyllim bashkë. Kisha një koment që faktikisht i përket edhe një diskutimi që është bërë në sektorin e arsimit, pra nota 10 në matematik diku dhe nota 10 në matematik në Tiranë. E njëta gjë është dhe konsumi i energjisë elektrike Tiranës me qytetet e tjera, pra e përsëris dhe një herë që 800 kWh është një mesatare. Dhe normalisht në gjithë muajt e dimrit apo të konsumit pik, siç është korriku apo muajt e tjerë, gjithë njerëzit, shumica e familjeve dhe jo vetëm 4% që do të paguajnë dy fishin në çmimit.